Gjykata e Krimeve të Rënda ka lënë në burg Aleksandër Murataj dhe Dritan Sinanin, dy personat që dyshohet se janë autorët të grabitjeve pranë Qafës së Kasharit. Aleksandër Murataj dhe Dritan Sinani kanë mohuar akuzat dhe u shprehën para gjykatës se nuk kanë lidhje me grabitjet që kanë ndodhur pranë Rinasit. Në kohën kur ndodhi grabitja, isha tek dentisti dhe këtë mund ta shikoni edhe nga kamerat e sigurisë, u shpreh Aleksandër Murataj, ndërkohë edhe Dritan Sinani ka mohuar akuzat. Vllai im punon kopshtar tek vila Admir Murataj. Unë dhe Murata jemi miq. Prandaj kam shkuar tek shtëpia e tij. Nuk kam lidhje me grabitjet që akuzohem, u shpreh Dritan Sinani në Gjykatën e Krimeve të Rënda. Ndërkohë prokuroria është shprehur se ka prova të mjaftueshme që Murata e Sinani kanë qenë pjesë e grabitjes. Murata e Sinani u arrestuan pak ditë më parë në kuadër të operacionit Patriot. Deri më tani për dy grabitje që kanë ndodhur pranë Rinasit në 2015 dhe në 2017 janë arrestuar 8 persona. Në kërkim vijon të jetë Admir Murata, i cilësuar si kreu i kësaj bande. Ndërkohë më herët gjykata ka rrëzuar edhe rekursin e dashkupës, i cili kërkoi heqjen e masës së sigurisë, arrest me burg. Deri më tani në dy grabitjet e blindave të kompanive private të sigurisë fizike që kanë ndodhur në aksin Qafë Kasharinas, janë marrë 7 milion dollar.